Tre muaj më parë marr telefon, i them, luni them, tre gjukac në gjukatën e lartë, Sokol Sadushi, Ervin Pupe dhe Ilir Panda, kanë bërë veti unë të tre dalin të krimbur, dalin për burg dhe jo për gjukat, dhe ja u kanë fshehur vetingut, i majnë penge dirama. Ashtu tha po, prita, mos unë dje njërë, tha se po, merë mu. Po, po priti. Po, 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 edhe unë, naturisht, unë bëra gati statusin, do ta denancoja, po, prita, një javë, nuk tha asë një fjalë. Qarë ndodhi, u bashku me ramen për në marrën e tyre, se dhe këka dosjet e ti. Atëherë, Zoti Basha, shko zgjidhi gjitha këto probleme njërë, jep dorheqen që nesër, në mënyrë që partijat mos paguj faturën tënde, dhe mos tento të dëmtosh pluralizmin.